A je gati për atë që do të ndodhë sonte? Sepse kjo nuk është një video e zakonshme. Ka momente në jetë kur gjithçka duket e qetë, por në të vërtetë, diçka shumë e madhe po përgatitet në heshtje. Dhe sonte është një nga ato momente. Ndoshta e ndjen. Ndoshta jo ende. Por në botën shpirtërore gjërat kanë filluar të lëvizin për ty. Zoti nuk flet gjithmonë me zë të lartë. Ai dërgon shenja. Dhe nëse kjo video është para teje, tani duhet të pyesësh veten. A je gati ta pranosh atë që po vjen? Mos u largo. Sepse ajo që do të ndodhë sonte mund të ndryshojë gjithçka në jetën tënde. Sonte nuk është si netët e tjera. Ka diçka në ajër, një ndjenjë që nuk shpjegohet lehtë. Mund të jetë një qetësi e pazakontë ose një tension i brendshëm që të bën të ndalosh dhe të mendosh. Kjo nuk është rastësi. Kur Zoti është gati të japë një shenjë, ai fillon duke të përgatitur brenda. Sepse një shenjë e vërtetë nuk shihet vetëm me sy, ajo ndjehet. Dhe ndoshta, pa e kuptuar, ke filluar të ndryshosh. Ke menduar më shumë se zakonisht. Ke reflektuar mbi jetën tënde. Ke ndjerë sikur diçka po të thërret nga brenda. Kjo është shenja e parë. Diçka po afrohet. Ka momente kur shenja nuk vjen nga jashtë, por nga brenda teje. Një ndjenjë e papritur. Një mendim që shfaqet pa paralajmërim. Një shtys për të bërë diçka ose për të ndaluar. Dhe shpesh ti e injoron. Sepse nuk ka logjik. Nuk ka prova. Por kjo është mënyra si Zoti fillon të flasë. Jo me zhurmë, por me ndjesi. Sa herë ke ndjerë se duhet të bësh diçka dhe më vonë kuptove se ishte vendimi i duhur? Ose sa herë ke ndjerë të largohesh nga diçka dhe më pas e kuptove pse? Kjo nuk është rastësi. Kjo është udhëzim. Dhe sonte ky zë mund të bëhet më i fortë se kur më parë. Deri tani gjithçka ka ndodhur brenda teje. Por sonte mund të fillosh të shohësh shenja edhe jashtë. Mund të jetë diçka e vogël. Një fjalë që dëgjon në momentin e duhur. Një numër që përsëritet. Një situatë që duket sikur po të jep një përgjigje. Dhe në fillim mendon se është rastësi. Por kur ndodh më shumë se një herë, fillon të pyesësh veten. A është kjo një shenjë? Përgjigjja është po. Zoti shpesh përdor gjëra të thjeshta për të komunikuar. Jo gjithmonë në mënyra të mëdha, por në detaje që vetëm ti mund t'i kuptosh. Sepse shenja nuk është për të gjithë. Është për ty. Dhe nëse sonte fillon të vëresh këto detaje, mos i injoro. Sepse ato janë më shumë se rastësi. Janë mesazhe. Ka raste kur gjëra fillojnë të ndodhin në mënyrë të çuditshme. Takon dik pikërisht në momentin që kishe nevojë. Dëgjon një mesazh që duket sikur është për ty, një situatë që përsëritet derisa të kuptosh diçka. Dhe ti fillon të mendosh. Është thjesht rastësi? Por sa më shumë ndodhin këto, aq më pak duken si rastësi. Sepse nuk janë. Janë sinkronizime. Janë mënyra se si Zoti organizon gjërat rreth teje për të çuar drejt një drejtimi të caktuar. Ai nuk të detyron. Ai të drejton. Dhe këto rastësi janë si shenja të vogla në rrugë që të tregojnë se je duke ecur në drejtimin e duhur. Nëse sonte fillon të vëresh këto lidhje, këto momente që duken të përkryera në kohë, ndalo për një moment. Sepse ndoshta nuk është rastësi që po i sheh. Kur nata bie, gjithçka qetësohet. Zhurma e botës zhduket. Mendja fillon të pushojë. Dhe pikërisht në këtë heshtje diçka tjetër fillon të hapet. Shpirti yt. Kohët e fundit ndoshta ke parë ëndra më të forta se zakonisht. Jo ëndra të zakonshme, por skena që duken reale. Momente që të mbeten në mendje edhe pasi zgjohesh. Njerëz që nuk i ke menduar prej kohësh. Vende që nuk i njeh, por ndihen të njohura. Dhe kur zgjohesh mbetet një ndjenjë. Sikur ajo që pe kishte një kuptim. Kjo nuk është thjesht imagjinat.
Kur mendja hesht, Zoti mund të flasë më qartë. Jo me fjalë të drejtë për drejta, por me simbole, ndjenja dhe mesazhe që duhet t'i ndjesh. Nëse sonte ëndërron diçka që të prek thellë, mos e haro. Sepse ndonjëherë përgjigjet vijnë kur ti je në gjumë. Ka momente kur ndalesh dhe ndjen diçka të çuditshme. Një situatë që po ndodh para teje, por në të njëjtën kohë ke ndjesinë se e ke përjetuar më parë. Një bisedë, një vend, një moment i saktë, dhe pa pritur mendon: unë e kam parë këtë. Divu. Shumë e shohin si një lojë të mendjes, por në rrugën shpirtërore nuk është kaq e thjeshtë. Është një sinjal, një kujtesë që ti je pikërisht aty ku duhet të jesh. Sikur diçka brenda teje po të thotë: kjo është pjesë e planit. Dhe sonte këto ndjesi mund të bëhen më të forta. Mund të ndjesh sikur koha ndalet për një moment, sikur realiteti hapet pak vetëm sa për të treguar diçka. Nëse kjo ndodh, mos e injoro. Sepse ndonjëherë shenja nuk vjen për të treguar të ardhmen, por për të konfirmuar se je në rrugën e duhur. Dhe pastaj fillon të ndjesh diçka që nuk mund ta shpjegosh. Jo një mendim, jo një ide, por një ndjenje e thellë se diçka e madhe po afrohet. Nuk e sheh ende, nuk ke prova, por brenda teje diçka e di. Si një ndryshim në ajër, si një energji që po lëviz rreth teje dhe brenda teje në të njëjtën kohë. Ndoshta ke pasur momente këto ditë ku ndalesh pa pritur dhe mendon: diçka po vjen. Kjo nuk është imagjinat, është paralajmërim shpirtëror. Sepse para çdo ndryshimi të madh energjia fillon të ndryshojë. Dhe ata që janë të ndjeshëm e ndjejnë para se ta shohin. Sonte kjo ndjenjë mund të bëhet edhe më e fortë. Dhe kur ta ndjesh, mos u frikëso. Sepse ajo që po vjen nuk është për të dëmtuar, është për të ngritur. Dhe ndërsa kjo energji fillon të ndryshojë, diçka tjetër ndodh. Gjërat fillojnë të largohen nga jeta jote. Njerëz që dikur ishin afër fillojnë të distancohen. Plane që kishe menduar nuk realizohen. Situata që dukeshin të sigurta pa pritur shemben. Dhe kjo dhem. Sepse në fillim duket si humbje, por nuk është. Është pastrim. Zoti nuk po të merr diçka për të lënë bosh. Ai po largon atë që nuk përputhet më me atë që po vjen për ty. Sepse nuk mund të marrësh atë që është e re nëse ende mban atë që nuk të shërben më. Dhe ndonjëherë ajo që largohet nga jeta jote është pikërisht ajo që të ka mbajtur pas. Nëse sonte ndjen se diçka po bie, po largohet, po ndryshon, mos u kap pas saj. Sepse ndonjëherë ajo që humbet është ajo që të shpëton. Deri tani të gjitha këto që ke ndjerë nuk janë rastësi. Janë një thirrje. Një thirrje që nuk vjen për të gjithë dhe jo në çdo moment. Sepse në një pikë të caktuar çdo njeri përballet me një zgjedhje. Jo një zgjedhje të zakonshme, por një zgjedhje shpirtërore. Të vazhdosh si më parë duke injoruar atë që ndjen brenda, ose të ndalosh të dëgjosh dhe të pranosh se diçka më e madhe po të thërret. Dhe sonte, ti je pikërisht në atë moment. Zoti nuk të ka dërguar këto shenja pa arsye. Ai po të fton, por ai nuk të detyron. Zgjedhja është e jotja. A do ta injorosh këtë ndjesi si shumë herë më parë? Apo do të hapësh zemrën dhe do ta pranosh këtë drejtim? Sepse ajo që vjen më pas varet nga kjo zgjedhje. Nëse ke arritur deri këtu, atëherë kjo nuk është rastësi. Sepse jo të gjithë që fillojnë këtë video arrijnë deri në fund, por ti qëndrove. Dhe kjo tregon diçka shumë të rëndësishme. Ti ishe gati ta dëgjoje këtë mesazh. Gjithçka që ndjeve, gjithçka që përjetove gjatë këtyre minutave, nuk ishte imagjinat. Ishin shenja.
Shenja që Zoti po përpiqet të zgjojë të drejtojë të përgatisë për atë që po vjen. Sepse diçka po vjen. Diçka që do të ndryshojë mënyrën si e sheh jetën. Por mos harro këtë. Shenja nuk ka vlerë nëse ti nuk vepron. Dhe sonte është momenti yt. Momenti për të besuar më shumë. Për të dëgjuar më thellë. Për të ndjekur atë që ndjen brenda. Nëse e ndjen këtë mesazh, shkruaj amen. Sepse kjo nuk është fundi. Është fillimi i diçkaje të re në jetën tënde.